Dar Shamir të libri lexues e intelektual Friza Jas janë mbledhur sot në ambientet e bibliotekës Sadek Tafarshiku për të promovuar librin më të ri të historianit të njohur kosovar Jusuf Buxhovit me titull Dardania Antika Mesjeta. Ky libër përshkruan ecën e historisë së Kosovës që nga kohrat e lashta dhe përmbledhja e punës që ka bërë autori sjell shumë të panjohura për lexuesin deri më tani. Vetë autori tregon se çfarë ka nxitur që të bëjë një hulumtim të tillë e që është mjaft i rëndësishëm për historiografinë rajonale e atë botërore. Libri paraqet një specifikim të asaj që unë e them në Kosova në identitet, po kryesisht në alet e libri dytë të Mesjeta. Qëllimi im ka qenë që të rivlerësohet kapitulli i antikitetit dhe Mesjetës, sepse këtu qëndrojnë shtyllat historike, etnike dhe politike tona, të thotë. Nëse ka përcem jashtë akëtë në shtyllo, apo nuk i trajtojmë si duhet, apo i rënojmë, si shkem pilu të rënojmë kove të fundit, me gjimnastik politika, atëherë mund të mesim dhe të lëndojmë historinë, ose edhe të përmbysim. Të thotë, janë dy gjana cilat këtu më kanë shti që t'jem ngulmosi këtë drejtim. Trinomi i mërëtnive, Iliro, Dardane, Macedonia, Dardania dhe Epiri. Macedonia është kry, Dardania është kry, Epiri me të projekti i mjarëshëm. Pse këtë trinom ka rëndësi? Se këtë trinom pikrisht e rikëthen rivlerësimin për antiketetin dhe rëndësin e ti si shtyllë cilë në qënë të Mesjeta dhe dhe të koha jonë. Kanë egzistu tri mërëtni, cilat historia e qytetnimit antik i respekton si historit qytetimit botënor. Edhe Aleksandri Madh, me Macedonin, me Aleksandri Madh, me Helenizmin, kryon një dimension të ri të historiografisë botënore. Dardania pashtu, gjitha vlerësimet, është një dimension i veçantë, sepse nuk e kemi vetëm mërëtnin e Dardanis nga shekulli 4, për kemi Dardant, si themelus Trojës, o qytetnimit tjera që lidhen me mërëtnin Brygë, Hitite, dhe të Roma. Do thotë këtu, janë edhe të shekuj tjerë, cilat duhet të ndërlidhen. Edhe tretë është Epiri, cili po ashtë është një fundament i trinomit të mërëtnive Iliro Dardano, Arbëroro, Shqiptarë, që në në quët, sepse jo rasisht dhe Skanderbeu dhe tjetë, ato e ka lidhë mërëtnin e vetë, e që vetën edhe mërëtë Epiri dhe Macedonisë. Do thotë ai e ka pasur edhe këtë kulturë dhe këtë vedije, sepse duhet të ndërlidhen halkat kryesore të historisë që e ngritën në një civilizim dhe pa ato ne nuk mund ta interpretojmë Skënderbeun. Ndërkaq, organizator të këtij promovimi janë klubi i intelektualeve Ferizaj, të cilët me kënaqësi treguan se këtë promovim e shohin si ngjarje të rëndësishme kulturore. Faktet e paraqitura në libër, sipas tyre sillin dëshmi historike dhe janë mjaft të kërkuara nga brezat e rinj. Fitohet përshtypja kur e lexon Buxhovin se ky është i lindur edhe fitohet përshtypja se është një misionar i cili duhet të ballafaqohet me të gjitha akademitë që shtyllë kurrizore e kanë nacionalizmin dhe të keqen për kombin shqiptar, për trojët shqiptare. Fatkesisht, një pjesë të trojëve kanë arritë që ta glavrojnë, të i falsifiku dokumentet, të e përvecu teritorin, me teritorin të e përvecu edhe trashëgimin kulturore, edhe nëse guxojmë të themi edhe banë të themi kësisoj, në është ato e përvecu edhe aspektin etnokulturor edhe etnogenetik. Sepse kemi pas rast që të lexojmë për përqindjen e materialit gjenetik të bosnjakët, të kroatët, të shqiptarët, të sërbët, materialit gjenetik në periardhë ilire. Do thotë, kuzhinat antishqiptare kanë punu edhe vazhdojnë të punojnë. Po fatmirësisht, ne kemi autor si kur Zotin Buxhovi, i cili punon pa reshtur edhe mjaft suksesshëm arrin që t'i
ti demantoj ato tezat të ngritura e një dit për gjeneratën e historianve, për gjeneratën e re, besoj që do të jetë ma lehtë t'ja zonë fillin asaj pune edhe ta dekonstruktojnë krejt atë që nga ka dëmtu etnikisht. Sot kemi nderin ta kemi paranesh me librin e ti më të ri, sa përbotuar Dardania Antika me Sjeta, e cila më tënë të zbërthej qështje të pandriquara sa duhet, por edhe të heqë pluhurin ju të paqëllimshëm të kësaj pjesët të errët, e pak të studuar të historison, e si të mës të përmbys qasjen e dritashme të si historiografi sërbe të veshur me propagandë dhe mitologi gjatë shekujve 19 e 20. Dhe kjo ka bërë që Jusuf Burgjovi si historian i zelëshëm këto 20 vitet e fundit, të nëzjerë historiografin shqiptore nga këthetrat dhe kuazi interpretimet sërbe dhe klishet doktrinare shqiptore të cytura nga historiografia slave e greke, që gjithsesi është kontributi më i madh i tij dhënë historiografisë shqiptare në përgjithësi. Gjë kjo që ka tronditur deri në themel historiografinë sërbe dhe diskursin e saj për Kosovën. Propaganda sërbe e 100 vjetë 19, termin Dardani e shëndroj në Kosovë, ma dje gjatë pushtimeve e mitizoj në Stara Sërbia për të arsuetuar pushtimin e sajt viteve 12-13, kur trojet shqiptare undonë në konferencën ambasadorëve në Londër në 10 vjetor 1912 dhe gusht 1913, nga fuqit e mëdha, si kur meze janë në pjatë për apetitet e fqive të unë. Studimet e këti historiani mbështeten shkencërisht në dokumente dhe literaturë të bollshme arkivore nga antikiteti, nga autorët më relevante historisë botërore. Tezën e vërtetuar shkencërisht se shqiptarët janë pasardhës të ilirëve, doktor Jusuf Burgjovi shtyn për mira vite më herët mbështetën në argumentet e autorëve antik, duke theksuar me forcën e fakteve teorinë pellazge për prejardhjet e shqiptarëve që përmes ilirëve, dardanëve, arbërve e rivendosa atje ku kovendin me faktet e vjela nga antikiteti dhe burimet e shumëta të autorëve antik. Sidomos në burimet austriako-gjermane nga mileniumi i dytë me ilirët në mileniumin e 6 me pellazget, si njerë ndër popujt më vjetër të mesdhajot. Përveç promovimit të librit, historiani Jusuf Burgjovi solli edhe një donacion librash për nevojat e bibliotekës Sadik Tafashiku. Ky donacion u tha se do ta pasuroj fondin librar, ndërkaq do të ndikoj edhe në përmirësimin e kulturës dhe komunikimit me lexuesit e pasionuar. Kur jepet ky donacion, nuk kam shfrytzuar që të bëj edhe biseda me intelektualt. Këto ka ndodhur në Pejnë, Prizren, në Gjakovë, në Viti, këto tjene në 2-3 vende tjera, kur unë i konsideroj të rëndësishme se krahas librit kemi edhe një komunikim me intelektual. Janë disa qendra cilat për mu kanë rëndësi, jo vetëm për mu, sepse dekulturizimi, po akulturizimi që mund qohet e ka përfshi pjesën më të madhe të Kosovës. Dhe normal është një proces i cili nuk mund të fillojë nga nalt, po fillon nga poshtë e rikthimit të kulturës, librit dhe kësaj. Kështu që në këtë aspekt të rizaj për mu ka rëndësi të veçantë një ambient i cili kulturalisht dhe politikisht është degradu kohëve të fundit, si që në degradu pjesa më madhe ambientet tona, prandaj ka nevojë që edhe këtu të rikthehet. Prandaj nderuara drejtoresh, këtu i keni 10 libra donacionin e zotit Abdullahu. Njëtin kohë i keni edhe 30 libra dhuratë nga opusim, ato që kështu i kam në përdur, unë gjitha vjetë i dhuraj diko 501.000 libra, dhe sigurisht kjo nuk do të përfëndoj me këtë, po do të vazhdojnë edhe një kodigjen tjetër, po do të mori butu disa. Kështu është pandaj desha t'ja dërëzaj këto, urej që këto të gjenë dhe në një vetë, urej që keni dhe ma shumë donatorë, dhe të të ndërëtë. Falenderoj klubin e intelektualit të Ferizaj që kanë caktuar ambientet e bibliotekës për promovimin e një libri shumë të rëndësishëm historik nga profesori Jusuf Burgjovi, dhe mendoj se këtë hap që dhurimit të librave do ta ndjekin edhe të tjerët. E po ashtu sa herë që bën promovime në bibliotekë, libri shkon një hap para. Kështu që faleminderit për prezencën e juaj, për librat e dhurume dhe këto do të shkojnë në duart e lexuesve dhe do të jenë çdo herë të gatshëm biblioteka, për shkak të pranoj donacione si dhe ashtu të shpërndaj librin tek lexuesit.
Të pranishmit në këtë takim patën rastin edhe të komunikojnë e të bëjnë pyetje të ndryshme me historianin Jusuf Buxhovi, nga i cili morën përgjigje të drejtë për drejta për shumë procese historike të cilat ngërthejnë shpesh në vete të panjohurat e historisë.